Dajte me themelu universum hapi me qëllim që me i motivu dhe me influencu studentat drejt ndërmarrësisë. Përveç që na e kemi qendrën e karierës të në Kolegjin Universum që punsoj me partner, rrë 200 partner të sektorit privat që i kemi, na mundojme që edhe studentët me qenë katalizator të zhvillimit ekonomik të Kosovë dhe me hapë vende treja punës për mes ndërmarrjeve treja. Këtu në Universum Hub i kemi pru disa teknologi të reja që jam për eksperimentim edhe për me mujtë studentat me mësu sa ma mirë teknologi ma të reja ekzistuse. Këtu për momentin e kemi një 3D printer për dhungë Kosovë edhe prej disa të rinjve, si këta që bëjshojmë këtu, që ka marrë qmime jashtë zakonisht mëllarja si në Kosovë edhe jashtë vendit, edhe ideja këtyre është me e bu një desktop 3D printer ku shumë të ri edhe shumë ndërmarës mund me provua dhe me i bo prototipet e tyne para. Na përshamu për momentin imi të 3D printu një pjesë për një robot që dhe të na duhet neve ta ta mdedhe në bashkë me studenta dhe ta funksionalizojmë. Ndo shta mund me po këto pasi është përfundu printimi me po qatë pjesën se qysh është 3D printu edhe pse ka mena o nevoji. Të dridoni është me mund ku kemi qenë gjatë të në post të e dizajnu që pjesë edhe të e bon gati për me bashkan gjitë në robot. Nërsa pak ma vonë kemi me diskutu edhe për virtual reality që është njëna për teknologjia ma të reja ma fascinuese që eksiston për momente. Kjo është pjesa që na e kemi 3D printu me formën korë, e cila është printu për qëllim me u përfundu robotit cilin jemi të e montu bashkë me studenta. Qëllimi pëse na e kemi dizajnu edhe me printu me 3D printer se na u ka dasht e personalizume ose e kustumizume specifikisht për atë robot cilin e jemi të e ndërtu që i ka disa vrima këne i anash edhe në mes që janë shumë detajzume dhe janë mjaftë vogla për me mujtë me i gjithë në tregun në Kosovë. Pra ndaj na e kemi dizajnu prej fillimit vetë edhe e kemi printu me formën korë. Në Universum Hub kemi edhe teknologi tjera si që është virtual reality, për momentin e kemi një HTC Vive që kemi këtu në Universum Hub, po do t'i zgjerojmë edhe do t'i kemi edhe disa tjera që janë pak më ndryshë në njën që studentat me mujtë me eksperimentu me pajisje ndryshme në VR. Për momentin, Artani është të e pas një eksperiencë dvogël në VR, dhe kjo realiteti virtual ju një mën bëja gjushëm studentave për me zhvilluat kreativitetin e tyne dhe për me e pa forma ndryshme se qësh mund me dizajnu produkte ndryshme me lujt pse jo, po edhe me përdojrë për arsye tjera edukative. Kjo HTC Vive pa një përparësi që i ka disa joystick, ku për mes të një joystick e mundet me pas një interaktivitet me qatë realitetin virtual edhe me mujt me modifiku gjatë shka mrena qatë realiteti virtual. Ma shumë do të preferohet ndalem të strukturimi dhe plan programi i Departamenti Shkencë Kognitive, këtu në kolegjin tuaj. Plan programi i Departamenti Shkencë Kognitive është i strukturuar mjaft mirë, kemi një gërshetim të punës teorike dhe punës praktike, ku studentat një rrinë që marrën gjatë ligjëratave në pjesën teorike mund t'i kombinojnë mjaft mirë me punën praktike për mes teknologjive të ndryshme që i kemi këtu dhe bashkëpunimit me zyrën e Universum Hub, cilën besoj që ma herët e patë të mundësi ta shikojnë edhe më nga afër punën me studentëve aty. Po ashtu, puna praktike me studentët që e bëjmë këtu në kolegjin tonë, po i ndihmon mjaft shumë për të kyçur në tregun e punës. Si pas disa statistikave që kemi këtu, studentët cilët e përfundojnë këtu në kolegjin tonë në departamentin, si të mas në poflasë në departamentin Shkencë Kognitive, e gjenë vetën mjaft mirë në tregun e punës, pasi që puna praktike për ndihmon atyre të kyçen shumë shpejt dhe në kompani të ndryshme në Kosovë, po edhe jashtë vendit,
në fushën e teknologjisë informatike. Unë kam qenë pjesë e Code Summer Fest, e cila është organizuar prej Kolegjit Univerzon. Për mua ka qenë një punë e mirë që është bërë këtu, për shkak se jenë lidhë edhe teoria edhe praktika. Kolegji Univerzon, në thonë, po e merë që të një ma shumë atë rolin e leadershipit, në thonë, si njëri prej liderve në fushën e shkencave kompjuterike, pasi që e ka dhe programin e shkencave kompjuterike në kuadër të veprimtarisë vetë. Dhe kjo ka qenë një aktivitet shumë i mirë, do thot, e dim që edhe ma heret ka marrë pjesë edhe në organizimin e eventet tjera, si që është për shambull Kosaj City-a, pastaj në bordin e vetë industrial e ka edhe Stikun, që është njëri për njëra për shoqatave kryesore në Kosovë për pjesën e IT-së. Fillu me Code Summer Fest sepse kum bo një postera dhe këm ka interesu për me vazhdu me njof ma shumë programimin edhe kum vendos me ardhë në në Kolegjin Univerzum është një eksperiencë mirë, fillim pra kemi bos veç praktik për veç teori për rrëth programimin, pra pasaj me javën e dytë kemi fillu për me teorit me zhvillu më praktik, pra dhe pej kur që esh kemi fillu kemi arrit me kryu një vefaqe personalin tonë. Oke, dhe Gjera Hasanje, është Jetmire Syla, Blen Kukaj, edhe Denisa Artic,